O xhaxhizja, Valla, qa ke, nuk e drita, qa problemi ke? Jam shumë i smur. Qa ke? Çfarë me ja, me alë me. Ka ardhë njeri të ndihmoj. A jo, ku do? Sa kohë ke pa drita? Kam 4, 7 ditë. E me prej kot, ku ju? I ke paguar dritat? Pa, unë ku kam paguar, unë jam, si unë, gruja, ku di unë, Po ndihmesën ekonomike, e ke marrë? Ke vajtë ka të reshur? Atë ndihmën ekonomike që merr? Jo, s'e kam marrë. Po pse s'e ke marrë? Po ku, ku i? S'ka ardhë të marrë njeri. I ki do të unë. Po kartën e identitetit e ke? E kam, të e blaj. Jo, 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 do ta marr unë, do ta marr unë. Ja, do ta marr unë për pak. Po s'ka ardhur njeri fare të të shikoj. A, si gjë, kush bra? Pa, po pi, me qëri. E të di botës. Po më lamë shua, ma me, më vetëm bresh, të vdesë fare s'ka. Unë jam vetë njeri pa njeri, ku kam. Që pasi të morëm ne atëherë në intervistë, që erdhën këta të bashkisë që të folën, të ka ardhur më njeri që atëherë? Jo, jo, jo. Vetëm ato të çupa. Unë jam ajo çupa. E, a, ti, a, Unë jam unë. Po nuk bëj si, edhe ashtu vafri unë po kam marrë të mirë, s'kam. Edhe jo, faleminderit shumë. Qa të them, qa të bëj unë i vafri, ku të vere, ku të mbytë. Po drita pse t'i prenë? Morën duart e kumata. Morën duart e kumata. Po ke ftohtë këtu? Po kam, qa të bëj? Më me të vdeshën, lajalët e mia. Po bukë e ngrënë? Po, e mja që bukë jam a prurë, që pa. Ja. Ma prurë. Qa të bëj? Jam pa qëndar, pa gjë, pa të, pa të, ja, polisi qënë. Ka ma, kesa mua. Çfarë? Me zuri ardhi. Po ndihmë këta të kanë sjellë më ata që të bashkisë që të sillnin ushqime më përpara? Jo, jo, kam sjellë një herë ata, jo, edhe atyre nuk ka jesë fajnë, po, jo, jo, më kanë respektuar, jo, s'u them do të gjë, jo. Të kanë sjellë vetëm një herë? Një herë, e. Ti ishe erdha ti, ti erdhe. Po unë erdha unë, po unë s'jam e bashkisë, unë jam ajo çupa e televizionit. Po e di unë për ty, o, e di unë që pe televizionit, po. Po mua më vjen keq sepse më lanë kështu rrugë. Urlo, mirë gjërë s'mi vunë, gjitha s'mi vunë, qa më, ma prishë shpinë fare, komplet, kush ma prishë? Ja, kjo firma më prishë mua, shtëpinë. Kjo që erdhi e mori, për dërë mua, për kra, ble plasha që më gjitha, bashkët e mia, të gruas, të gruas e të mia, ramet këtë, pa unë ngela, pa ka të atë rrugës më shke që që ngela ka Sa kohë ke pa e marrë ndihmën ekonomike? U s'ka vajtu fare për ndihmë ekonomike, por ta them burrash. Po. Hajde të gjykojmë, të bëjmë, unë nuk kam marrë gjë ekonomike. Ja, unë kam marrë vetë pensionin tim. E pensionin tim e kam marrë me më të shtyrë, më kanë shtyrë, më kanë dhënë kështu. A ja, po kjo kaq ekonomi, që nga drita ime, vetëm e u bëjtë puna tyre, ja, nuk falit atyre, jo, me ja të, me bëjtë. Është tet, bëj ça do. Mirë, që.